opozita është në gjendje të mërësisht të mirushme shumë e përqarë. Ska kundërshtarë, po thua? Nuk ka kundërshtarë. Okay. Dhe këta djemë dhe vajzat e reja të opozites mm -hmm. nuk duhet kopjuar në njërë absolute retoriken e i dhe të saliberishes. Nuk duhet goditur e jo të Balkani hapur, jo të kjo, jo e ke kolaren... Jo me të një të strategi. Jo e ke kolaren shumë gjyrshe, jo pumat i ke vesh në Berlin e jo në Stokholm. Këta duhet godasin e diramen të korupcioni, kësë shpërdorimi paras publike, imaginojni po të shikoni me vëmendje, kësë shpërdorimin e 126 milion eurove të dedikuara për zhvillimin e bujqësis, e që gjitha këto para kanë përfundu në gjepat e politikanve, në gjepat e njerëzve të lidhur drejt për drejt me i diramen, kjo është të mërshme. Po të shikoni me vëmendje pa? që është jene e incineratorve, mm -hmm. kur ti ke dhonë miliona para të taksa paguzve dhe nuk egzistojnë fare ato në tiran, për shembul, mm -hmm. kjo do ishte mjaftushme për një qeveri 10% normale që të shkonte në shtëpi